Partia e Majta për herë të parë po hyn në kuvent. Qytetarët kësaj partie i dhanë 2 mandate. Mbrëm kryetari i kësaj partie Dimit Arapasiev në Facebookun e tij shkroi një frazë sa kërcënuese, aq edhe refuzuese për të gjithë. Kot na lëpiheni, do ju qëllojmë të gjithëve. E për kë e pat fjalën? Sot e pyetëm në konferencën e tij të parë pas zgjedhjeve. Arapasiev u duk i hutuar në dhënien e përgjigjes. Ai nuk preferoi të jap më shumë detaje se për kë e ka fjalën kur thotë të gjithë. Javeni se lijite site çeve strela. Da. Koi te kostrelate? Pasite, e ka shto pishuar. Site se? Mhm. Koi se site? E po eve zakulçete si sami. Ja se znam, pa ne unë. E pa dobro, ne znam ni jas. Site. E më kënd mund të koalicionoj partia e Majta me këtë gjuhë kërcënuese që po drejtohet të gjithëve. Sega za sega ne imame kontakti su nikoja partija, verojatno ke treba da se dade mandatut posle oficialni izbori pa mandatarot da ne vikne da pregovarame, no načelno su SDS nema što da pregovarame, ne, su Zaev nemame što da razgovara. Arapasiev dyshon se partija e ti është dëmtuar me më së paku 10.000 vota. Nga kjo parti than se do të dërgojnë edhe padi penale ndaj antarëve të Komisionit Shtetror Zgjedhor.